Shpirti ndjen një pasion i ka vetëm një emër, Radio Lindja. Mirëmbrëma të gjithë dashurmi, të dëgjojmë këtu sonte me ju me të gjithë ekipi Gati dhe jemi këtu sonte pra pushimet përfunduan, jam në fund jemi së bashku këtu me Metushin edhe me fëmijën Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Lush, mirëmbrëma dëgjues të Radio Linjës, ju që po na shikoni tani përmes Facebookut. Kjo është arsye jona pra që jemi këtu së bashku, është shumë interesant sepse kemi kaluar bukur pushim me Tush, ne kemi biseduar javën e kaluar se kemi kaluar shumë bukur dhe kemi pas një pushim bukur të mirë ti ke udhëtu besa me autobus poshtë nalt dhe kite kalu krejt Evropën, gjysmën e Evropës, normat e kohës, domethënë. Ja pra bërëm një intro për ata që janë të kyçur mu tani, pra drejt për drejt në Radio Rilindjen. Këtu sonte me ju jemi pra edhe do të kemi edhe musafir në studio, do të kemi tema të ndryshme, mirë po femina tregon pak se si e kaluar pushimet se ne s'kemi biseduar javën e kaluar. Alosh, zakonisht pushimet në vendin e njëri kalon shumë mirë, kështë që o konë një vere mirë, konë bo një shetitje një turne në për Shqipëri, ku edhe faleminderit për mikpritjen tonë që më ke bënë Sarand, kështë që jemi kënaqëm konë një shetitje shumë mirë. Kemi kalu bukur, me të vërtet jemi po atje dhe është interesant pra se tash që ka dit pra që jemi këthyër dhe normal vazhdojmë edhe me punën. Mirë, para se ti shpallosi musafirët sonte se kondo ta kemi musafirë, është shumë interesant të folim pak për sportin, vemi se motës kemi folim se shka pëndohë të ditë dhe dishka me Champions Liga, me dishka pas ka pas do loja Rosenborg e ka lujtë e Molde. Kanë këtu loja të playoffit, ashtë më thonë lojt vendimtarë dhe më thonë Rosenborgu ka pësu disfat në Zagreb kundër Dinamos, kurse Molde humbi kundër Partizanit 2-1. Kështu që Molde ka mundësi të mira lojë në kthimet me këtë rezultatën, gjithashtu edhe Rosenborg po e pam një Dinamo shumë të fortë. Kështu sa i përket sportit në Norvegji, ja fillojmë prej Rilindjes IL, domthonë ekipit shqiptar. Kështu që janë të shku për një rrugë të mirë dhe kanë mundësi që të kthehen ligën e tretë prap, dhe me thonë ka 8-9 lojë pa humbë. Kështu unë ishëm në Asia Radio, ishëm lojë në fundit aty, kështu që po lojë në drejtë për drejti. Kështu edhe shikus, ishte një atmosferë e mirë, po shpresojmë që do të vazhdojmë kështu dhe të kthehen prap ligën e tretë. Normal Rilindja si Rilindja do të thoni ka sfidat e veta edhe kanë edhe lojtarë dhe trenerin e mirë, ma merr mendja që e kanë marrit sukses këtë vit tash edhe qysh po punohet aty, normal ata e dinë më mirë, ma merr mendja që do të ketë një sukses të madh këtë vit pra vitin 2019. Mirë, para se të vazhdojmë me informacione tjera që kemi, sonte është një temë shumë interesant, do të thonë jemi në dy në fokuse të 7 shtatorit, 9 shtatorit. Do të thonë 7 shtatorit dita shqiptare. Pak më vonë përmes lidhjes telefonike nga Drameni, një prej skenaristëve, do të thonë që e ka marrë përsi për këtë detyrë, edhe që do ta bëjnë edhe skenarin edhe programin artistik muzikor, Kor Albi, që është më tash i njohur në Norvegji, do të jetë me neve diku pas orës 10:22, edhe do të bashkëpisedojmë, të në tregojnë se qka kanë pregatitur ata. Kisha që më ndërhyjmë asë shumë të 7-7 orit ditë e shqiptarë në Norvegji. Unë e kom kontaktu me Herolin Shalin dhe Elbasan Roshanin, që lunë në rritë e serje në Norvegji. Ata kanë shprejke qarë që në do të mund njenë me 7-7 orë këtu, përshkak se Kosova ka lojnë këndër e Qekizë. Në kanë rrugë shumë për fesën, po shpresojmë që hera të tjera do të jenë me neve. Ne do t'i përcjellim për mes Sturshar, aty në speaker supa. Po, aty do t'i kemi të instaluar, do me thonë, edhe shermë të mdoja, dhe është e mundshme mas fesës, do me thonë, mundëm me qëndru aty ende, edhe dikur ma avona, nëse në lejo, të ashtë në vajtë, sa ori kemi. Hero Linde, kështu para 3-4 ditë e ka pësu ndi lëndem, të këni thymi e ndohër ka, kështu që i dëshërëm ati shërëm sa ma të shpejt. Gjithashtu, bro, shërëm sa ma të shpejt. Qenë ka larkë kombëve, kështu që menoj që të shpejt do tjetë dhe në fushë të të bolit, bro. Ma si të qovë të i rëjmë shërëm, të ti bashkan gjitët, bro, grupit. Në loj, Alush, desa ishim tek 7 shtatori, ne kemi me 9 shtator, dhe më thonë zgjedhjet në Norvegji. 7 shtatori a shumë ofër zgjedhjive dhe gjithmonë speaker super, edhe pjesa e
para parlamentit përdoret për ato standard partive politike. Kështu që mund t'i porosisim edhe shqiptarët tonë që do të vinë ditë të morin pasaportat me vete ose një dokument dhe mund aty për aty ta zgjellin një parti politike nëse nuk kanë dëgjuar programet politike deri tash apo platformat politike të partive, edhe aty për aty të morin informata sa do pak dhe më honat njoftohen rrëth atyre se kush do tjetë që du t'i jipet vota edhe më bastaj edhe aty mund votohet nëse votohen në gjithë dit sepse janë vendet e caktume ku mund votohet por njose i mori informatat me shtatik shu që me tanin janë të pregadit nëse kujt me alon votën. Normal atë dit pra kur do dalim ne aty të festojmë edhe ta kemi një dit bukur një të në koqë që thamë dhe t'ushe pra janë standat të gjitha partijave aty edhe mund t'i shqeqoni ma me menja që dikush edhe pre atyve do të mbondo një fjalim aty për ne. Derisa ne sonte do të kemi musafir në orën 21:30 dikun atje që kemi paralajmëru mështë të gaboj këtë dhe pak ma heret Cecilie Lingby është do me thonë Cecilie Lingby është partia për kunder bumave do me thonë kunder atyre aparatave që na fotografojnë edhe na pikave taksa paguse më taksa paguse po ajo do të jetë sonte me ne këtu dhe do të bashkëbisedojmë edhe të na tregon pse të votojmë ne për atë parti pra dhe të na tregon se çfarë plan programi kanë në programin e tyre të partisë e kështu me radhë normal që do të jetë në norvegjisht shumë interesant mirë po Cecilie është gati pra të përgjigjet pyetjeve ku i kemi përgatitur për atë edhe ju nëse keni dëshirë normal mund të shkruani këtu në Facebook ose Instagram ose ku do që është duke shkuar deri në Lindja mund ta pyetni edhe ju për shkak nëse keni dëshirë më e mirë është Facebooki nëse keni dëshirë e shtroni pyetjet edhe Cecilie normal që ju përgjigjet ajo pra në orën 21:30 do të jetë me ne dhe pastaj pas asaj do ta kemi edhe Kor Albin përmes telefonit nga Drameni ku do të bashkëbisedojmë për organizimin edhe skenografin programin skalepin e 7 shtatorit është shumë e rëndësishme. Çdo të premte deri me 7 shtatorë dhe 9 shtatorë do ta kemi nga një përfaqësues që merr pjesë në organizim të 7 shtatorit edhe nga një ose dy kandidat të partive ndryshme që do të marrin pjesë në zgjedhjet lokale në Norvegji. Përndryshe Javën e keni kaluar mirë? Mirë po, ne përmes valve tradicionon i baj apel gjithëve shqiptare ku do që janë Norvegji që me 7 shtator të vinë dhe ose të në përkrajnë, të në është feste gjithë shqiptare. Normal, përveç atyre që janë duke në dëgjuar anën bon botës, për shembull, që mundën marë edhe pisa rejves, mundën marë edhe për New Yorkit, gjithë ata që kanë të shirë, pra me 7 shtator, është, nuk është bashkë e njëjta si në Manhattan që botë, për shembull, dita shqiptarve, mirë po e kemi nisë vitin e kaluar, edhe këtë vitë, ndoshta një ditë e bojmë edhe si kurse që festohet edhe në Manhattan. Mas përvojë, dhe më thonë, për çdo vjetë, dhe më thonë, edhe kuptojmë shumë esencën e festës ditës shqiptare, kështu që sa ma shumë, ju lësit të marrin pjesë. Normal, aty do t'jenë pra gjithë, e shumica për tyre do t'ketë normal ushqime, do t'ketë prezentime ndryshme, të organizatave ndryshme, e knasësia jonë pra që t'jemi aty, ata që kanë mundësi. Edhe një apel është nga vetë organizatorët pra që keni, tesha kombëtare, është mirë pra që t'meni, nëse nuk ka nevojë krejt, mi pas mirë, po dikush e ka një plis, dikush e ka një jelek, dikush e ka komplet veshën kombëtare, atëherë merri me vete, është shumë interesante dhe mirë që të prezentojmë aty sa më bukur, sa më mirë. Unë preferoj ta dëgjojmë pak muzikë dhe pastaj kthehemi dhe të bashkëbisedojmë ende për gjëra tjera që ndodhin tash normal edhe në Shqipëri dhe në Kosovë. Edhe atje ka zgjedhje normal, mirë po ne që jemi në diasporë, dorë Zoti ka jap internetin, ka jap mundësinë pra që ti përcjellim dhe të shikojmë, ne rrim edhe i shikojmë se çka po bëhet. Na jemi apolitik si rast. Apolitik edhe ne rrim aty që ne politik duhet kemi me vete, po mund themi apartijak. Ne nuk do të përkrahemi parti politike sepse nuk kemi antar të asnjë parti atje në vendlinjë, kurse politikën do ta përcjellim se te përgjithësor do të jemi në politik. Do të flasim me parti politike në Norvegji, por neve na intereson vetëm se çka ofron. Ajo për neve sidomos që jetojmë në Oslo me rrethin sepse ka të bëjë shumë me këto pagesa rrugore që janë shtu, edhe ashtu krijuaj ajo parti politike në Norvegji. Në bazë të asajna që ishte revolte madhe e popullatës tu edhe prej një organizatë një grupit vogël në shoqatë shëndru pastaj në parti politike edhe ka gjasa që ata t'i fitojnë votat me shumistën në Oslo me rëthin sidomos Oslon
Normal, pro. Mirë, deri atëherë dëgjojmë këngën Diktator nga Elita 5 dhe kthehemi pastaj prapë bisedimeve edhe shumë shpejt me musafirën tonë në studio, që është Cecilie Lingby nga partia e taksave, taksa paguzve, kështu të është shumë interesant, ose FNB. Ndërpresim për pak Rovena Dilo, e cila me të vërtet është një këngëtare e famshme në trojet tona shqiptare, me siguri edhe ju jeni dakord me mu, duke treguar se pra është me rëndësi data 9 shtator, janë zgjedhjet komunale që do të ndodhin në Norvegji, për ata që kanë dëshirë me ndryshu diçka, për shembull, është mirë me ndryshu me votën, del me votën, voton edhe pastaj iki aty, mundesh me bu ndryshimin, sidomos tash, për shembull, që flitet shumë për boompenger që ne në Norvegji e dim çka është, për ata që janë në vende tjera të botës duke na dëgjuar, është një taks paguese pra për makina sa herë të hyn në Oslo, e paguën nga një sumë mirë, po tash nuk është një prej atyre, po janë 57 dikun. Për ato është formuar partia kundër këtyre taksave, e cila quhet FNB, një parti pra që është Folkaksjonen Nei til mer boompenger. Nëse përkthen ato, është populli, po, aksioni populli popullor kundër taksave, shtimit të, domthonë, të vendeve paguese të rrugës. Kjo është ajo për shembull që është tek kjo parti e re. Mirë, po programin e kësaj partisë na shpalos sonte musafir që është Cecilie, ku për disa minuta do të kyçet me neve këtu, normal përmes telefonit, ajo është nëpër televizionin e ndryshëm tash edhe është shumë në zonën, domethënë në këtë punë, edhe na tregon se çka ndodhe. Çka ju merr mendja juve për shkak, çka mund të ndodhë? Unë ndryshimet gjithmonë janë të mira. Unë me të rëndësi. Edhe zgjidhjet më pashme kur ishin komunale, domethënë patëm premtuar që do të ketë zgjatet shumë pagesa në për rrugë, por ata vendosën edhe më shumë se çike plani. Po dhe tani ne diskutuam edhe javën e kaluar me bujarin. Ata që në realitet premtuan që nuk do të ketë shumë të vende për pagesë rrugore, ishin partia domthonë në prosperitet apo FRP, kështu që tash kemi të bëjmë me zgjedhje komunale në prap komunën e Oslos, ku domthonë qendrën vetë krye qytetin këtu, e udhëheqin partia që nuk është pushtet. Pra udhëheq partia e ambientalistave apo Milo di Grënë bashkë me partinë popullore. Kështu që në realitet nuk ka asht ndodhësie si i përt partive të gjata, vetë komuna e Oslos, edhe ja se ku e kemi, domthonën, ku arritëm. U larguan në shumë parkinge prej Oslos. U detyruan popullata që banon në Oslo të shet makinat për një çmim, domthonën, që jo të, domthonën, një çmim simbolik. Gjithashtu, në atë aspektin e transportit kolektiv, domthonë, nuk ka të rregulluar me kur gjande. Biletat kushtojnë 10% më tepër. Tash në këtë informatë mora edhe nga fëmijët e mi vetë që janë, domthonë, kanë pa tjetër t'i kenë mujorë të tyre për të shkuar në shkollë, kështu që ato do të paguin me 10% dhe ma tepër, edhe pse e kanë atë lirimin si student, po prapë se prapë pagesa rrugore, më pagesa e autobusit trikut apo vetë të banit, metros do të kushton për 10% ma tepër. Që ose e bojmë një krahasim me shtetet e fshinje këtu që kemi Skandinave, Suedin dhe Danimarkën, ata kanë një ligjë këtë ndryshe. Kanë autobusin dhe më dhënë që i bartë falas, që ditëve të punës, kurse gjatë vikendit do të paguhet. Njëjta është edhe në Suedi, sidomos në Göteborg dhe Stockholm. Po pse për shembull mos ta kishte bë, për shembull, edhe vetë Norvegjia, apo Oslo, një gjë të tillë, që të përshtatet vëllezërit e tyre që i ka fshinj për rreth këtu, si shtetë, si shtete skandinave, në realitet edhe si shtete që ne Alushi e ceku ma herë taksa paguës. Në të aspektin e taksa paguës kjo vjen edhe ajo taksa e pagës mujore që ne punojmë, ku fillon prej 36% dhe diku mbaron në 50% për ata që nuk janë të martuar, janë të mëhonën single. Kështu që unë mendoj që kjo ka qenë, dhe më thonë, politike gabushme deri me tash. Po thonë, në ndalesën e parkingeve, hjekin me makina dizel nga qytetit, dhe më thonë,
Një vasta që i ka 600.000 banor, 650.000 banor si qendër, përta mështë. Një politikë e gabuar për mendimin të temë. E për atë, me këto zgjedhje mund të ndryshohet. Për atë, themi shpesh politika, ndryshimet në politikë, sjellin rezultate. Mendoj që edhe me një javë do ta morëm edhe një datë për zgjedhjet parlamentare, sidomos Kosovë, edhe aty do të pritet ndryshimet më, sepse vetë kryetari i parlamentit, domethënë Kadri Veseli, tha, inshallah zota s'kemi më, tha, do një kryesi më dembele se kjo. Në realitet më parlament më dembel sikur ishte deri tani. Domthonë vetë ata që u the qendrë sot e pa se nuk ka sjell doni rezultat për ato 2 vite që mban, kështu që është pozitive, edhe është në realitet e mirë pritur një vendim i tillë, sikur se e mori edhe vetë qeveria e Kosovës, që shkojnë zgjedhjet parakoshme. Gjithashtu edhe ne këtu në Norvegji duhet ta pranojmë ndryshimin, jemi për ndryshime, ne kemi pas në realitet për këto vite që jemi në Norvegji, edhe në udhëtesi partitë gjata, edhe të majta, kështu që në partitë komunale është mirë të japim përparësi këtyre materialeve.